Përshëndetje Eni, ku konsistojnë kërkesat e policisë së Tiranës sa i takon edhe çështjes së katër të vrarëve në 21 janar para 10 viteve? Në fakt, Loneta, nuk është se policia e Tiranës kërkon një hapje të hetimeve për gjithë çështjen e 21 janarit, pra në themel. Në fakt, kërkesa që policia e Tiranës i ka bërë prokurorisë kryeqytetit lidhet vetëm me dy viktima, vrasjet e të cilëve kanë mbetur pa autor, pra bëhet fjalë për dy viktimat ku sot ne zyrtarisht nuk kemi një autor. Konkretisht bëhet fjalë për Alex Nikën, por edhe për plagosin e disa personave të tjerë të cilët ndodheshin në demonstrata të ditë, kujtoj këtu dhe plagosin e kolegut ton Fatos Mahmutaj. Dhe në këtë kuadër të kësaj kërkese që ka bërë policia e Tiranës drejtuar prokurorisë, kërkohet kryesisht një riekspertim sa i takon disa provave, ku policia e Tiranës mendon që me kalimin e viteve dhe me përparimin e teknologjisë mund kemi indicje të reja që do të çojnë në zbulimin e provave të reja. Konkretisht për predhen e cila i ka marrë jetën të ndjerit Alex Nika, policia i kërkon prokurorisë leje, por dhe i sugjeron që të bëhet një ri ekspertimi kësaj predhe, madje duke u dërguar qoftë edhe në një laborator jashtë Shqipërisë në vendet e Bashkimit Evropian, ku teknikat e zbulimit të gjurmëve apo të dhënave të reja lidhur me këtë ngjarje kaq komplekse, ku në atë kohë mos harrojmë që u investua edhe FBI amerikane me ekspert konkret të cilët bën kqyrje të provave dhe sollën prova të cilët çuan në dënimin, në atë dënim që morën dy autorët e ngjarjes. Dhe kryesisht, në fakt, në shkresën e drejtuar prokurorisë, policia kërkon edhe pyetjen e familjarëve, por edhe të gjithë personave që kanë qenë më 21 janar në shërbim, kryesisht në radhët e gardës së Republikës, mbetet për të parë në fakt cila është baza ligjore që policia kërkon këtë rihapje të hetimeve. Në shkresë, thuhet që hetimet janë pezulluar, pra për vrasin e dy shtetasve në 21 janar, pasi për dy vrasjet e Ziverve Jizit dhe Faik Myrtaj kemi dy të dënuar. Sa i përket edhe çështjet e 21 janarit, mazhoranca ka artikuluar shpesh gjatë ditëve të fundit që drejtësia e re do të bëjë drejtësi. Nga pikpamja ligjore, a mund të shkojë çështja e 21 janarit në SPAK? Lonita, unë kam biseduar sot edhe me juristë, në fakt, të cilët më kanë thënë që të pak në derin këto momente kërkesa e policisë duket e pa motivuar ligjërisht, po themi. Kodi i procedurës penale parashikon qartë që në rast se do të rihapet një çështje e gjykuar, duhet të ketë një provë të re, një dëshmi të re, e cila më pas mund të lërë interpretim për hapjen e çështjes. Në kushtet ku jemi, ku nuk kemi prova të reja, të cilat kanë dalë e rishta zindon, se është një kohë goxha relativisht e gjatë prej 10 vitesh nga kryerja e veprës penale, është e pamotivuar politikisht. A mund të kalojë kjo çështje në SPAK? Edhe këtu është çështje interpretimi ligjor, pasi SPAK, prokuria posaçme, njihet si apo u ngrit si prokuria që do të hetojë zyrtarët e lartë por dhe korrupsionin në nivelet e larta. Sigurisht kjo çështje mund të kalojë në SPAK dhe nuk e pengon asgjë për sa kohë. Mund të kemi zbulim që kemi të bëjmë me një vepër të kryer në bashkëpunim dhe nga zyrtarët e lartë. Por deri në këto kushte ku ne flasim, nuk kemi prova të reja konkrete të cilat të çojnë në SPAK. Prokuria posaçme ka një vit që funksionon. Nuk e ka penguar askush që prokuria të hetonte me iniciativë këtë ngjarje e cila ka shënuar jetën politike në vend gjatë 10 viteve të fundit dhe solli ato pasoja që ne të gjithë tashmë i dim. Pra nuk ka asnjë pengesë ligjore për të kaluar në SPAK, por sigurisht duhen prova konkrete që kjo kalesë të jetë e motivuar ligjërisht dhe jo vetëm politikisht, apo unë e kuptoj shumë mirë dhe familjarët të cilët si gjithë shqiptarët kanë shpresa nga drejtësia e re, por kërkojnë prova dhe fakte konkrete që mund ta kalojnë këtë dosje në SPAK. Qartë, Eni, falenderoj për informacionin që sollën në studio.